Garat me bicikleta janë kthyer tashmë në një traditë në qytetin e Shkodrës. Drejtoria e sportit në Bashkinë Shkodër ka organizuar sot garën me bicikleta mes të rinjve të shkollave të qytetit. Auron Miloti, drejtori i sporteve, tregon se vitin e ardhshëm këtë aktivitet pritet të zgjerojnë më tej. Sot kemi një aktivitet të bicikletave, kemi organizuar me shoqatën e ciklizmit në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe në zyren vendore të arsimit. Kemi menduar që këtë aktivitet të zgjerojmë vitin tjetër në shkallë rrethi. Shpesojmë si sot dalim mirë. Qëllimi janë bicikletat, Shkodra e ka traditë bicikletën dhe mendojmë që me disa nga shkollat e qytetit të organizojmë këtë aktivitet. Ne shpresojmë dhe tek trit që të përdojnë gjithmonë bicikletën. Kjo është tradita Shkodrës. Nxënësit pjesëmarrës e konsideruan si një eksperiencë të veçantë garën me bicikleta. Po, sepse qysh e vogël më ka pëlqyer shumë ciklizmi, edhe na e propozovi Zysha si ide, edhe na pëlqevi që më marr pjesë. Shumë eksperiencë e bukur. Mënoj që ka më kanë diçka e bukur sepse në Shkodër kena aktivitete me bicikleta shumë gjithashtu. Edhe në qësa është edhe një si tip kompeticioni me disë shkollave dhe mendoj që kam e kënë bukur. Edhe jam emocionum për të varën. Po, mendoj sepse Shkodra ka një potencial shumë madhë për kështu loj aktivitetesh. Jo vetëm me bicikleta, për gjithashtu ka edhe malin shumë ofër edhe detin shumë ofër. Kështu që gjithë loj aktivitetesh për të mund të varën. Në fund të këtij aktiviteti janë shpallur edhe fituesit e vendeve të para në garën me bicikleta, të organizuar nga Drejtoria e Sportit në bashkëpunim me Shoqatën e Ciklizmit.